Cât că mar mali më shumë. Për krejt, ose mas për babë e nanë. Kemi logorit, në ashtë në dalin, tëri një 20.000 dolar. Me në shpenzimet, njën të më dhaja. Për kë ju ka marë mali më shumë? Për shqiptarë. Sa të kim? Ndodhem në aeroportin ndërkombëtar Shkupit dhe si që është thënja që në aeroportin ndodhin darjen më të mëdhaja, derdhen më së shumë pilot se kudo tjetër, ne kësaj radhe kemi ardhur për të parë të kundërtën e ndarjes, atë të bashkimit, pra kemi ardhur për të ndjekur mërgjimtarët tanë ata të cilët rikthehen vendlindje për të pyetur ata se për kë ka marrë më së shumti malli, për familjarët, për vendin dhe çfarë do të bëjnë këtu, sa gjatë do të rrinë këtu. Le të shkojmë për të ndjekur. Nga po vini? Nga Hamburgi. Keni ardhë tani për pushime vjetore? Po. Sa do rini? 3 javë. Keni ardhë për të vizituar familjen ose vendi? Për çfarë ju ka marrë vendi më shumë? Për të dia. Ju keni ndonjë organizim, dasma, diçka? Po, kemi, po. Martoni dikon fis ose? Po, vajza e dajës martohet. Te mingja kemi rrida shumë një darsë. Keni sjellë dhurat ose? Po, po tjetër, po. Se keni menduar që mund të harxhoni këtë pushim vjetor? Po se di, dhe shohën. Po, së mund të, se di, se jem, në kemë familje gjashantarëshe, edhe bëjmë shpenzime, po. Për nga po vini? Për Amerikës. Sa ko ka që rinë në Amerikë? Që 17 vjetë, 17. Kur ka një qenë për herë të fundit Maqedoni? 2019 në këtë jetë, po. Kur ka një po këthemi pas disa vitesh, po? Po, 4 vitesh, po. Cilat janë emocione që përshikon familjen tani? Shumë, s'kam komente, jam i lodhë shumë edhe tash baba, nona, këtu, s'po di që shme të regu. Për këtë ka marrë mali më shumë? Për krejt, po së të mos për baba, nona. Do keni, sa gjatë do rini tani, do keni kohë më gjatë për të ndejnjur të më qëmë? Tri javë, të po, më shumë së mune me se në punë, duhet më këthej, shte. Cilat janë plane, do rini vetë Maqedoni ose do vizitoni në i vend tjetër pushim? Në Kosovë, në Shqipni, do e këshirëm. Na, vim pëj Cleveland, Ohio. Cleveland. Prej cilit vend jeni këtu? Po jemi prej Likove. Pas sa kohë është po vini Likov? Pa tash 3 vjetë. Pas 3 vjetë vini Likov? Po. Për shpa ju ka marrë më shumë mali, për Likovën ose për familjarë? Pa vetë në India, of course. Në ditë nga jashtë. Sa gjatë do rini? 6 javë. 6 javë. Keni bo planës, qëfar do boni për të 6 javë, do rini në Maqedonijës e do shkoni dikun dhe pushinë? Kemi bo planët me shëtitën, të shumë ka Turkija, Stambol, të shkojmë në... Dasma, keni këtë gjithë? Po, kemi me shkuën. Të shkojmë në Preshev, Lubim Preshev, të vizituën, Kosovën, Shqipërijën. Keni bërë në i logaritë, sa mund t'jenë hargjimet për të 6 javë? Po. Sa mund dalin, sa që? Po, kemi logaritë, nështë e në dalin, tjeri një 20.000 dolarë. Sa veta jeni familje? Na jemi veshën e kjo kemi arë. Jemi, po. Da, një orë. Pas sa kohë është po këthejnë në Maqedoni? Për shdo vitë. Yes. Për kërë ju ka marrë mali më shumë? Për fërë një patë, në mbese, familje. Për ndere. Keni bërë plan sa dorini? Për nga 3 muaj. 3 muaj? Da. Keni bërë në një sap, sa mund të shkojnë pushimet për 3 muaj të? Atë zdijet. Ajo nuk dijet. Shpenzimet një të mëdhaja, shumë të mëdhaja. Po për Amerike, për Gjermani, e këtë pasur për këto. Të thënë po, në rrinë në Amerika, po? Po, për një këtë, po. Dhe që pamë shumë valigje, jeni vetë ose me familje? Me familje. Sa keni bërë plan që të rrinë në Maqedoni? O, Maqedoni, po jo, për shumë për Kosovë. A, dhe shkojnë në Kosovë? Jeni të Kosovë? Jo, me malë në zi. A, i malë në zi, dhe shkojnë në Kosovë të rrinë? Pla, shkojnë Për kë ju ka marrë mali më shumë? Për shqiptar. Për shqiptar. Po. Më thoni, keni ndonjë organizim tani dasma se ndo ju presin këtë këtë vetë? Jo, është vetë vogël, është jo diçka të madhe. Keni bërë plan sa mund të shkojnë harxhimet këto 3 javë pushime këto? Po, shumë, sigurisht për ty, se të vini. Dhe do familja do të rrim pak më gjatë. Ja 6 javë, unë rrim vetëm 3 javë. Llogari 20.000 me dollar apo me euro? Jo, 20.000 dollar, për shkak. Ftu diçka. Pavarësisht. Çfarë dhuratash mund t'ju keni sjell të afërmve? Çfarë ua? Dhurata mund t'ju keni sjell të afërmve. Po dhurata është dvojta diçka. Çfarë bëhet? Dhe jo diçka të madhe. Prej Amerikës.
Sa kohë ka pa u kthyer në vendin? 2 vjet. Cilit vend jeni? Kërçovës. Tani pas 2 vitesh për çka të ka marrë më shumë ndihmë, për Kërçovën apo për familjen? Për krejt Kërçovën, e dashur, teme, familjen, për krejt. Sa do rini? 1 muaj gjys. Keni bon plan sa harxhime mund të shkojnë për 1 muaj gjys? Sa të kim? Keni zgjedhur dhurata për familjarët? Po, diçka kemi zgjedhur, diçka do bëhen, do flejmë.